Përshëndetje të dashur miq, jemi sërish së bashku në përballjen e dytë të çerekfinaleve të Debate 5.0. Unë jam Ergys Gezge dhe drejtori i projektit, moderoj debatin e sotshëm. Pa diskutim, ne kemi pasur më parë një bisedë shumë të shkurtër me të dyja skuadrat dhe me komponentët edhe të jurisë dhe teknikës për sa i përket aspekteve teknike. Tani besoj jemi pothuajse gati. Dëshiroj t'ju bëjmë dije se kampionati Debate 5.0 është në fazën e çerekfinaleve, siç e thash dhe më parë, kjo është çerekfinalja e dytë. Sot kemi përballjen e shkollës Naim Frashëri Durrës dhe shkollës New York Tiranë. Gjithashtu, sikurse e kemi thënë dhe rithënë, ne jemi live në Facebook në faqen e LIBURNETIK Organization, gjithashtu edhe në kanalin e LIBURNETIK në YouTube. Mund të na ndiqni dhe mund të ndiqni atje edhe debatet e kaluara për të parë edhe rrugtimin e secilës nga skuadrat. Dëshiroj gjithashtu t'ju bëjmë dije se ky kampionat realizohet për të tretin vit të radhës nga LIBURNETIK në partneritet me Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë dhe Kongresit të Rinor Kombëtar. Projekti mundësohet nga Fondacioni Shoqeria Hapur për Shqiperine dhe përfshihen, këtë vit janë përfshirë më shumë se 45 shkolla në rang republike të shtrira në 17 qytete. Mirë, unë dëshiroj në rast të parë të përshëndes tre antarët e jurisë, të cilët janë të sotshëm, të cilët janë Suela Lala, Arnisa Tepelia dhe Liberta Mucho, të cilët ju i njihni tashmë përmes videove që mund të keni parë në debatet e kaluara, apo edhe në përballjet tuaja në qoftë se ka qenë pjesë e jurisë. Kishte një koment Arnisa, lutem, më thuaj. Po, në vazhdim të një diskutimi të vogël që u bë paraprakisht me të dy skuadrat për rregullat e lojës, desha të shtoj që, nuk e di, është momenti fiks tani, por do ta them komentin tim që është e rëndësishme që në këtë fazë kemi një debat mirë për sa i përket rregullave të lojës dhe integritetit tuaj. Domethënë, nuk është e preferueshme, siç e tha edhe Ergysi, që të përdoren informacione të rreme. Dhe desha të përmend edhe një element që kam konstatuar nga debatet e mëparshme, lidhur me përdorimin e kohës. Është shumë e preferueshme që të përdoret e gjithë koha që keni në dispozicion, nuk është fare preferueshme që të vazhdoni përtej sinjalit që është dhënë për të pushuar, apo të ndërpritni të tjerët, apo të mbivendoseni, sepse me të vërtetë që e prish cilësinë e debatit edhe unë e di që ju do të na jepni një debat shumë cilësor. Prandaj e pashtarësisht më pak. Faleminderit. Faleminderit Arnisa. Faleminderit. Unë dëshiroj thjesht të shtoj që duke qenë çerekfinale, niveli i skuadrave, jo sepse skuadrat e tjera më parë nuk e kanë pas këtë nivel, por sa vjen dhe konsolidohet, sepse fillojnë dhe bëjnë më tepër debate. Dhe është edhe një lloj eksperience që rritet nga ana të dy skuadrave. Jemi në një fazë shumë të mirë të kampionatit, pritet një debat shumë i mirë mes jush, dhe do fitoj skuadra më e mirë pa diskutim. Dëshiroj të bëjmë dije se këtu nuk ka të humbur, në fakt vetëm një skuadër do kualifikohet. Çfarë do të thotë? Se tjetra skualifikohet, po, skualifikohet në rangun e këtij kampionati. Po çfarë do të thotë? Do të thotë që ajo skuadër një bazat tashmë të debatuarit. Një fjalë të cilën ne asociojmë me programe televizive që rëndomi shohim për ditë në televizionet e shtëpive tona, të cilat na ndjellin një lloj apatie, një lloj pesimizmi për mënyrën se si debatohet dhe se si trajtohen tema të ndryshme të rëndësishme për jetën tonë dhe për përditshmërinë tonë. Ndaj është shumë e rëndësishme që zhvillimi i mendimit kritik tek ju të jetë i duhuri dhe të bazohet në disa parime të cilat ne i themi dhe i rithemi, që kanë të bëjnë rreth parë me respektin individual dhe kolektiv. Okej? Kështu që unë do preferoja që do që të shkojë situata sot, nuk është bukur edhe nuk është mirë që të jemi të mërzitur, apo të jemi të alteruar, apo ku ta diun të bezdisur, për faktin se unë e thash në këtë mënyrë, e morë në këtë mënyrë, jo po juria nuk më gjykoi mjaftueshëm etj. Gjëra të tilla që i shohim rëndom pas fushatave elektorale, pas zgjedhjeve, ose kur është në një garë e caktuar. Ky është format kampionati në fakt, pa diskutim që mund të bëhen edhe gabime. Gabimet janë shumë po shumë minimale. Presoj të mos kenë fare,
por nuk mund të bëjë. Ndaj, ndihuni mirë me veten tuaj dhe me faktin se askush nuk është këtu për të bërë një padrejtësi ndaj jush, ndaj kujtdo. Jemi këtu pikërisht për ju dhe për të mbjellë mendimin kritik, që është koncepti kryesor që prin këtë kampionat. Dhe përpos këtij kampionati të identifikojmë edhe të rinj që vërtet dëshirojnë të japin një kontribut caktuar në komunitetin e tyre, në shkollën e tyre, apo edhe në rrethin e tyre shoqëror. Unë ju falenderoj të gjithëve, falenderoj edhe mësuesit tuaja, të cilat në periudhë kanë qenë jashtëzakonisht të impenjuara, sidomos me mësimet online, maturat etj. Dhe të themi të vërtetën, fakti që nuk jemi ende të mësuar me këtë lloj formati, jemi detyruar që t'i përshtatemi në shumë pak kohë. Ndaj është e rëndësishme për të përkrahur edhe impenjimi i të gjithëve për të përshtatur këtij formati dhe për të realizuar këtë kampionat. Një nga mundësitë ishte edhe ndërprerja e këtij kampionati. LIBURNETIK vendosi t'i përshtatet dhe ta realizojnë në këtë mënyrë përmes platformës Zoom, vetëm e vetëm që të mund të ecin përpara dhe të mos e ndërpresin kampionatin pasi është diçka, një aktivitet që për shumë shkolla dhe për shumë qytete është një nga aktivitetet e vetme ekstrakurrikulare. Ndoshta shkolla e Tiranës ka shumë aktivitete të tjera, por pa diskutim mendoj se për nga veçantia që e karakterizon, Ridebate mbetet një projekt unik. Unë ju falenderoj, pastaj do të dëshiroja edhe një komentuaj me situatën e përgjithësi dhe me debatin, por pa humbur kohë do dëshiroja që të fillonim me debatin e sotshëm në këtë çerekfinale. E përsëris kemi shkollën Naim Frashëri Durrës dhe shkollën New York Tiranë. Justin, teknika të lutem, fillojmë me përzgjedhjen e debatit e temës së debatit të parë. Tjetër Ergyson po vijoj. Të lutem se nuk u rrotulluam mjaftueshëm. Bëj edhe një herë, të lutem. Okej. Bëj edhe një herë se nuk pam asnjë lloj rrotullimi, ashtu. Okej. Integrimi i Shqiperisë në Bashkimin Evropian nuk është aq dobiprurës për zhvillimin ekonomik, social e politik, në klapa euroskepticizmi. Siç e kemi thënë dhe herë të tjera, në mënyrë konvencionale, në këtë rast, meqense Naim Frashëri është shkolla e parë në të dyshe, Naim Frashëri zgjedh pro se kundër i pari dhe ajo që mbetet është e New Yorkut. Dhe në debatin e dytë është e kundërta. Zgjedh New Yorku përsa Naim Frashëri. Dhe Naim Frashëri është pro temës, New Yorku është kundër temës. Temën pro dhe kundër i kemi tek çati. I lexojmë edhe një herë. Integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është aq dobiprurës për zhvillimin ekonomik, social dhe politik. Euroskepticizmi në klapa. Dhe Naim Frashëri është pro, kurse New York është kundër. Pro temës do të thotë që ai që është pro është i mendimit se integrimi nuk është aq dobiprurës për zhvillimin ekonomik, social e politik. Dhe ai që është është kundër këtij fakti. Do të thotë që është pro integrimit. E keni të qartë? Jo u zbërtheva unë, jo pa qëllim. Në mënyrë që mos kemi rrezik të ngatrojmë temën, se është shumë e rëndësishme. Në qoftë se e kemi të qartë, ju lutem më bëni një okay me dorë. Në rregull, okay. U kuptuam sepse është e pamundur të hapim gjithë mikrofonat. Kujdes me përdorimin e mikrofonave, që aktivizoheni kur nuk flisni dhe aktivizoheni kur flisni. Duhet të jetë gjithçka sa më fluide që të jetë mundur. Në rregull, tani kemi 5 minutë kohën përgatitore për debatin e parë. Koha përgatitore fillon tani.
Jemi rikthyer. Koha përgatitore prej 5 minutash ka përfunduar. Ju lutem. Rindizni kamerën, po. Dhe bëhemi gati të fillojmë. Ju uroj shumë suksese të dyja skuadrave. Lexojmë edhe një herë temën, ju lutem. Integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është aq dobiprurës për zhvillimin ekonomik, social dhe politik. Euroskepticizmi. Naim Frashëri është pro dhe New York është kundër. Siç e dim, skuadra që fillon është skuadra që është pro temës. Pra në këtë rast Naim Frashëri. Edhe një herë ju uroj suksese dhe debati fillon tani. Përshëndetje të gjithëve. Integrimi në BE ka qenë dhe vazhdo të jetë një temë vërtet e nxehtë. Fillimisht të flasim realitetin. Të jesh pjesë e BE-s nuk është aq e thjeshtë, ka disa detyrime. Shqipëria sot, si jo antare e BE-s, nuk ka asnjë lloj detyrime drejt saj. Por nesër, nëse do bëhet pjesë, ai do ketë detyrime. Po flas këtu për detyrim financiar, pasi Shqipëria si një vend në zhvillim do të forcojë ekonominë e saj. Ne jemi të mendimit që as do të ishte më mirë një investim në një mirë investim në Shqipëri sa thjesht një kalim i taksave drejt BE-s, sepse Shqipëria është një vend me plot potenciale që ka mundësi për zhvillim dhe ka mundësi të përmirësojë veten e saj pa ndihmën e BE-s. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Arsimit dhe vi nga Shkolla New York. Grupi im është me pat vogël ndryshim kundër kësaj teme për shkak se vetë BE-ja u krijua si një bashkim me disa objektiva të rëndësishme për vendet e Europës që i shërbenin zhvillimit dhe bashkëpunimit. Atëherë unë do ndalem në 3 objektiva. Objektivi i parë ishte integrimi i tregjeve kombëtare të komunitetit për t'i transformuar ato në tregje më të mëdha dhe unike. Pika e dytë është garantimi i fleksibilitetit të nevojshëm me qëllim përdorimin e sa më shumë pasurive njerëzore, materiale dhe financiare. Gjithashtu në 1 janar të 1993-shit, BE-ja rrëzoi të gjitha pengesat me natyrë burokratike ose tarifore që pengonin qarkullimin e mallrave dhe shërbimeve. Pika e tretë është zhvillimi i një politike të përbashkët sociale dhe ekonomike, si në fushën e industrisë, transportit, politikës së punësimit, bujqësisë, peshkimit e tjerë. Nga realizimi i këtyre objektiva, sigurisht do përfitonte edhe vendi jon, si një vend që ka nevojë për mbështetje ekonomike dhe financiare. Qarkullimi i lirë i mallrave dhe krahët të punës do të jepte një frymë të re si ekonomisë si individit. Koha ka përfunduar. Përshëndetje, jam Dorina Lapi nga Gjimnazi Naim Frashëri. Ju falenderoj për argumentin tuaj, ju po dëgjova me shumë vëmendje dhe ju falenderoj për faktin që na sollit historikun e Bashkimit Evropian. Besoj se do vim që të gjithë dakord në pikën se nëse Shqipëria do të antarësohet vërtet në Bashkimin Evropian, jo benefit ose ai pikë që do ta bëjë këtë Shqipëri të antarësohet do të jetë pikërisht pozita e saj gjeopolitike dhe strategjike, sa çdo përmirësim i arritur në fushën sociale, ekonomike e kështu me radhë. Shqipëria ka burime shumë të mira natyrore, minerale të tjera, ka dhe toka të cilat për hir të vërtetës blihen me një çmim që sharaka të huajt. Për më tepër Shqipëria ende nuk i ka plotësuar kriteret për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Kemi ende reformën zgjedhore, një luftë për korrupsionin, për të drejtat e njerëzit e kështu me radhë. Përfshirja e Shqipërisë në Bashkimin Evropian duhet të bëhet vetëm në atë moment kur Shqipëria të ftohet si e barabartë në Bashkimin Evropian dhe jo të kërkohet të antarësohet me vështirësi dhe kushte. Ju faleminderit. Shtetet europiane duhet të bashkëpunojnë së bashku për të krijuar një supershtet. Kjo është një shprehje Jean Monnet, i cili ishte krijuesi i Bashkimit Evropian në vitin 1952. Bashkimi Evropian ka qenë besnik ndaj kësaj shprehje, duke qenë një nga ndihmësit kryesore të Shqipërisë. Këtë e vërtetojmë me një shembull konkret, që është marrëveshja e stabilizim asociimit, që ishte një marrëveshje nënshkruar në 12 qershor të vitit 2006. Ku në bazë të 5 pikave shënoheshe në zhvillimi i Shqipërisë, ku pika parë ishte mbështetje totale nga Bashkimi Evropian në mënyrë që të kishte zhvillim të demokracisë sa më të lartë në Shqipëri. Së dyti, kemi dhënien e një kontributi nga Bashkimi Evropian për qëllim zhvillim dhe arritje stabiliteti si ekonomik dhe politik. Së treti, BE-ja do të siguronte një strukturë të mirëfillt për dialog me palët ndërkombëtare. Së katërti, Shqipëria do të kishte një mbështetje për sa i përket bashkëpunimit. Faleminderit, koha ka përfunduar. Faleminderit.
Përshëndetje, jam Isabela Bardh nga gjimnazi Naim Frashëri. Falenderoj për argumentin tuaj, por më limit që them se nuk jam as pak dakord. Do ta filluar argumentin tim pikërisht duhet thënë se jo gjithmonë Bashkimi Evropian ofron një ndihmë financiare për vendet të cilat janë pjesë në të. Për shembull, dëshiroj që të merra pikërisht të rastin e Gjermanisë, e cila për gjatë vitit 2013 dhe 2014 përjetoi një krizë ekonomike për shkak të dytjes së madhe të refugjatëve të cilat shkuan në të, dhe kjo i kushtoi Gjermanisë 10 miliarda euro kosto. Gjermania i kërkoi ndihmë Bashkimit Evropian, por me gjithë nevojat e saj, Bashkimi Evropian ofroi thjesht shumë shoqërake për 6 miliardë eurosh. Pas insistimeve të shumta të Gjermanisë, ajo nuk ofroi më asnjë para më shumë. Pra, domethënë, Bashkimi Evropian dëshiroi që vendet e tjera të investojnë për mbështetje ekonomike, por ai nuk është i gatshëm që t'ia kthejë atë investim ekonomik. Gjithashtu, nëse ne do ta darsoheshim në Bashkimin Evropian, shumica e rinjve do të largoheshin duke lënë Shqipërinë në mëshirë të fatit. Nëse njerëz me perspektivë apo ata të arsimuarit apo njerëzit ka përfunduar. Faleminderit. Duhet të them që një argument tjetër bindes i prioriteteve që ka pranimi i Shqipërisë në BE, i drejtohet gjithashtu dhe pretendimit e euroskeptikëve, që e shikojnë BE-n si një organizim burokratik dhe jo demokratik. Meqense shumë qytetarë janë temëruar dhe jo të zgjedhur me votë të lirë, dhe kjo të pasurinë largon pushtetin nga njerëzit. Më duhet të theksoj për ta se në të vërtetë në BE parlamenti është vetëm një organ demokratik i zgjedhur direkt nga populli, por i cili nuk ka fuqi vendimarrëse. Këtë funksion e luan vetëm Këshilli i Ministrave, vendimet e të cilit mbështeten në parimin e mbikombëtarizmit, që do të thotë se pakisa e shteteve i nënshtrohet vendimit të shumicës. Kjo sipas mendimit tim ndihmon në funksionimin e të gjithë pushtetshëm të BE-s, që t'i kishte dhënë fund suverenitetit kombëtar të shteteve. Në këtë kontekst, sot për sot do të ishte shumë e vështirë të krijojë një demokraci gjallë në një bashkim gjigant siç është ky i BE-s. Por bashkon me mendimin e pjesës optimiste të studiuesve që thonë se Evropa do të evoluojë në të ardhmen drejt një sistemi federal, që është dhe stadi më i lartë i këtij bashkimi dhe që do të sjellë ndarjen dhe pavarësinë e tre pushteteve si dhe ekzistencën e një pushteti mbikombëtar, që do të vendosë në favor të interesave të përgjithshme, mbi ato të shteteve të veçanta duke mbrojtur kushtuar paqen dhe drejtsinë e tyre. Faleminderit. Adelaide Skema nga gjimnazi Naim Frashëri Durrës, fillimisht ju falenderoj që sot argumentet të cilat janë në mbrojtje të palës të cilën ne argumentojmë, për shkak se më shumë burokraci dhe më pak demokraci, duke se është motoja jo vetëm e aktivitetit politik të së tashmes të Bashkimit Evropian, por edhe së ardhmës së tij. Sepse një organizëm i rëndësishëm siç është Parlamenti Evropian funksionon mbi të ashtu quajturat vlera të ngulitura evropiane dhe ato të Unionit, të cilat në fakt nuk janë gjë tjetër përveç detyrime për çdo shtet antar të Bashkimit Evropian. Më lijoni t'ju sill një krahasim ndërmjet atyre shteteve anëtare që në ndërvitje janë konsideruar le të themi si rebelet ndaj të gjithë detyrimeve të Bashkimit Evropian, siç mund të jenë Hungaria apo Greqia, përballë shteteve të fuqishme siç janë Gjermania apo Franca me një pozitë shumë të arvojshme gjeopolitike. Dhe nëse ne pretendojmë që Shqipëria, një vend në kushte të tilla si joni, do që të anëtarësojë në Bashkimin Evropian, atëherë kjo gjë do të bëhet në kushte të paparabarta mbi të gjitha në aspektin politik. Faleminderit. Sara Hidri, New York High School. BE luan një rol të rëndësishëm për nxitjen e liberalizimit të tregjeve. Pranimi i Shqipërisë në BE do sjellte përmirësim të ekonomisë. Në radhë të parë do sjellte ulje të taksave doganore që do të bënte që të kishen mallra që vijnë nga shtetet pranuare në BE të kenë një ulje të ndjeshme. Së dyti, BE mbështet zhvillimin ekonomik të vendeve të anëtarësuara me bashkimin financiar si Banka Botërore dhe Banka Europiane e Investimeve. Së treti, redukimi rreziqeve, ulja e normave të interesit të kredive duke tërhequr investorët e huaj dhe do jep shqiptarëve mundësi të lëvizin brenda vendit të vetë të BE-s dhe të shkollohen. Mendoj që janë disa arsye për të thënë pro BE-s. Faleminderit. Rita Lifo, Shkolla Naim Frashëri, ju falenderoj për argumentet tuaja, ju ndoqëm me vëmendje dhe folët për një rritje ekonomike, gjithashtu deri tani argumentet të pasduara lidhur me historinë, teorinë dhe të thëna, por le ndalemi pak në praktik, do të bëj një krahasim midis asaj çfarë ndodhi Greqisë dhe çfarë mund të ndodhi Shqipërisë. Do të thoni nuk ndodhemi në kushte të njëjta, por nuk do të eliminojë patjetër që disa nga kushtet tona në ato të Greqisë janë të ngjashme, por patjetër dhe gjendja jonë është akoma më e vështirë. Politika ndjekur nga BE-ja, problemet e shumta politike që kishte Greqia, problemet ekonomike, ato me tregun, e bërën që ajo të kishte nivele mjaft të ulta të rritjes. Kishte nivele të larta inflacioni, probleme me kursin e këmbimit, dhe në qoftë se sot
Greqia i ka Bashkimit Evropian një borxh prej më shumë se 334 bilion eurosh. Shqipëria me këto kushte akoma më të vështira, me kushte të cilat duhet të plotësoj, madje me gjendje kaq të vështirë, do shkonte drejt kolapsit total. Faleminderit. Përshëndetje, unë quaj Meran Fiu, nga shkolla e New York High School. Një argument tjetër shumë i rëndësishëm pro integrimin të Shqipërisë në BE do të ishte rritja e udhëtimeve dhe mundësisë për punësimin jashtë vendit. Që kjo detyrimisht do të sillte një difuzim kulturave të vendeve të Unionit me atë të Shqipërisë dhe do të rriste turizmin duke bërë që jo vetëm të njohin vlerat kulturore të vendeve të tjera, por edhe antarët e Unionit të njohin vlerat tona kulturore. Do të rriste promovimin e Shqipërisë si një vend turistik dhe do të rriste dhe turizmin kulturor, që është tashmë një trend botëror, duke i bërë njerëzit më të ndërgjegjshëm për ambientin rreth tyre, për vlerat kulturore, besimet fetare rreth tyre dhe më pak paragjykues ndaj të tjerëve, gjë që do të arrinte le të themi atë opinionin që ka Europa për një Europë të unifikuar, të bashkuar, që është e fortë së bashku dhe i pranon të gjithë anëtarët e saj. Faleminderit. Përshëndetje, Romina Aminti nga gjimnazi Naim Frashëri. Ju falenderoj për argumentin tuaj dhe dëgjova me vëmendje. Ju mbështetet në 3 pika kryesore. Ose në 2 le të themi, sepse mbështetet së pari në rritjen e investimeve dhe së dyti në rritjen e turizmit dhe në promovimin e Shqipërisë si një vend, si një destinacion turistik i duhur. Por më lejoni t'ju them se hapja kufive nuk do ta promovonte ne madje që sot kemi nisur promovimin e Shqipërisë si një destinacion turistik vërtet mjaft të rëndësishëm. Më lini të ndalem pak në aspektin ekonomik, ku përmendën rritjen e investimeve. Do doja t'ju thoja se heqja e taksës doganore për Shqipërinë do të çonte në një rritje, në një ulje të ndjeshme të ardhurave që depozitohen çdo vit në arkën e shtetit, gjë e cila do të sillte në një pamundësi të rritjes së investimeve dhe të rritjes së pensioneve apo të pagave. Po t'ju përmend faktin dhe ne të gjithë e dimë që paga mesatare e një qytetari në një nga vendet evropiane është afro 800 euro, ndërsa në Shqipëri nuk i kalon 200 deri në 300 euro, gjë e cila do ta çonte ekonominë tonë në një kolaps. Së treti, operimi si një treg i vetëm do të sillte probleme politika, ku hartimi dhe aplimi i politikave të njëjta në vende të ndryshme çon mospërpoqëmëri, për vetë faktin se jo të gjitha këto vende ku bën pjesë dhe Shqipëria kanë të njëjta ekonomike. Ka përfunduar. Përshëndetje, Kilian Shpata nga New York High School. Atëherë argumentat tuaja duken se qëndrojnë, por vetëm pa një kundër argument, prandaj më lejoni mua t'ju them se BE nuk sjell humbje të identitetit kombëtar dhe kulturor të vendeve të ndryshme, siç shprehin disa euroskeptik, por përkundrazi ai ka si qëllim të ruajë të drejtat e barabarta mes shteteve. Secili shtet ruan kulturën dhe traditat e tij, formën e organizimit të shoqërisë dhe ligjet e veta kombëtare. Sigurisht, duke qenë pjesë e BE, shtetet anëtare bashkëpunojnë me njëra tjetrën, por pa cënuar interesat dhe identitetin e asnjërit prej tyre. Evropa e të drejtave, lirive dhe solidaritetit garanton një mbrojtje më të mirë të drejtave të shteteve dhe kombeve sovrane, si dhe të vetë qytetarëve. Nga ana tjetër, në kuadrin e globalizimit, Evropa e Bashkuar i përballon më mirë sfidat e sotme, siç janë homogjenia amerikane, konkurenca në rritje e Kinës dhe vendeve të tjera aziatike, forcimi një tregu të brendshëm për të përmirësuar prodhimin dhe vetëjetesën e vendeve anëtare dhe sidomos ruajtja e paqes së madhe në Ballkan. Prandaj janë këto të gjitha këto arsye përse Shqipëria është mjaft e interesuar për të bërë pjesë e BE-s, duke përfituar nga vetë politikat edhe vendimet e saj. Faleminderit. Përshëndetje, Urgita Gjoka nga shkolla Naim Frashëri. Unë ju falenderoj për gjithë çka tha dhe do doja ndalesha pikërisht në pohimin tuaj ose le të themi veshjen që i bët ju Bashkimit Evropian me vlera demokratike, kur vetë anëtarët e tij janë skeptikë ndaj këtij aspekti. Mungesa e transparencës është dhe do të mbetet një njollë zezë për sa i përket Bashkimit Evropian dhe ju duke sjellë në vëmendje parlamentin si organi i cili në dukje respekton të drejtat e gjithë vendeve anëtare, në fakt është pikërisht organi ku këto diferencime dallohen më së tepërmi. Dhe për ta konkretizuar këtë që sapo thash, mjafton të përmend rastin e Gjermanisë dhe Maltës, dy vende zhvillimi të cilave ndryshon shumë nga njëra tjetra. Malta në gjithë personelin e parlamentit ka vetëm 6 anëtarë, ndërsa Gjermania 96. Çfarë do thotë kjo për respektimin e barabartë të drejtave të vendeve? U ndali tek progresi ekonomik, ku në fakt Bashkimi Evropian nuk mund të garantojë zhvillim ekonomik për vendet. Ai kërkon një themel të fortë financiar në dispozicion, gjë që Shqipëria nuk
nuk e zotron. Vendet anëtare përpos kësaj janë përgjegjëse për të paguar detyrimet ndaj Bashkimit Evropian, ku bashkuar me tarifat e NATO-s numërohen në miliardë dollar çdo vit. Kur Mbretëria e Bashkuar u gjunjëzua para kësaj shumë që i solli dëme të pashtyeshme në ekonomi. Faleminderit. Përshëndetje, jam Jona Baku nga New York High School. Atëherë doja ta nisja kundër argumentin duke përmendur një prej pohimeve të parafolësve. Në rast të parë, juve përmendët që rritja e taksave do të shkaktojë një ndër pasojat më të mëdha negative për shkak të futjes në BE, ndërkohë që duhet kemi parasysh që krahas rritjes së taksave kemi edhe një rritje të mirëqenies dhe një rritje në nivelin e pagave, siç situat sa është paga mesatare në Bashkimin Evropian. Nëse neve do të bëhemi pjesë e tij, atëherë është e nevojshme që gjithashtu të rritet dhe niveli për të arritur një lloj unifikimi mes gjithë vendeve evropiane. Atëherë duhet kemi parasysh që kujtohemi se krijimi i BE-s është ajo që shënon një rritje të vazhdueshme të autoritetit të shteteve evropiane, duke qenë se deri në atë periudhë Europa kujtohej vetëm për dy luftrat e shëmtuara botërore dhe konfliktet që ndodhen për shembull në Bosnjë ose në Kosovë në vitin 1999. Duhet kemi parasysh ishte pikërisht BE-ja që forcoi personalitetin juridik dhe pushtetin e negocimit në të gjitha fushat si një fuqi e rëndësishme dhe ambicioze. Në aspektin e politikës jashtme është rritur shkalla e sigurisë në marrëdhëniet mes shteteve, sepse vendet e BE-s kanë histori dhe interesa ndryshme. Faleminderit, ka përfunduar. Okej, faleminderit. Jam Mesme në zonës në gjimnazin Naim Frashëri. U respektoj gjithë për argumentet që thatë, më lejoni të bëj një analizë shkurtër. U përmend nga debatuesi i parë, i 4 dhe i 7, lidhje me rritjen e pagave dhe përfitimet ekonomike që sjell integrimin në Bashkimin Evropian. Por të dhënat e Eurostatit tregojnë se në vitin 2018, 21.7% e popullsisë në BE, ose rreth 109 milion banor, ishin në rrezik të përjashtimit social ose të problemeve ekonomike. U përmend nga debatuesi numër 2, gjithashtu dhe nga debatuesi i 7 në fundit, në lidhje me problemet nga debatuesi i 6, në lidhje me problemet politike dhe me qetësimin që sjell kjo nëse ne integrohemi në Bashkimin Evropian. Por më lejoni t'ju them, në momentin që s'ka balans dhe s'ka baraspeshje midis shteteve, nuk ka dhe zhvillim politik. U përmend nga debatuesi numër 3, euroskeptikët, por bazuar në disa euroskeptik në të dhënat e Eurobarometrit, vetëm se 1% e popullsisë në Poloni ishte alergjike ndaj një lëngu që kishte një traditë 200 vjeçare, ky lëngu hoq nga shitja. Këto tregojnë qartë se Bashkimi Evropian nuk është zgjidhje për shpëtim. Për sa i përket lirisë së njerëzve për të lëvizur të lirë, kjo ka çuar në rritje të numrit të sulmeve terroriste. Nga viti 2014 kemi patur nga 2 sulme terroriste në vit në 33 sulme terroriste në vit dhe nga 395 arrestime në 705 arrestime për sa i përket aktiviteteve terroriste. Faleminderit. Përshëndetje, Fiona Nela nga New York High School. Do doja t'ju ofroj një perspektivë tjetër për sa i përket zhvillimit ekonomik, duke i marrë pikat konkretisht. Pra, fillimisht kemi ruajtjen e nivelit të konsiderueshëm dhe të pranueshëm të inflacionit. Nëse shikojmë me histori, dhe viteve 1970-1980, vendet e BE-s kishin një inflacion rreth 20% ose edhe më shumë. Nëse shikojmë inflacionin e viteve të fundit, do të kemi rreth 2%, pra që është nivele mjaft të pranueshme. Gjithashtu kemi stabilitetin e çmimeve. U përmend pak më parë se do të kishte mungesë transparencë në vendet e BE-s, por pikërisht krijimi i një monede të përbashkët, pra euros, pra duke u përfshirë Shqipëria këtu, që do sillte transparencë të çmimeve dhe një krahasim më të mirë të çmimeve përmes kufive. Dhe gjithashtu për situatën në cilën jemi, ku blerjet online kanë marrë një vend tepër të rëndësishëm në jetën tonë, do të ishte mjaft e rëndësishme edhe moneda e përbashkët. Gjithashtu do doja të thoja se kjo do të ishte shumë e rëndësishme edhe për disponueshmërinë e kapitalit investues, gjithashtu do të ishte e rëndësishme edhe për financat publike dhe pensionet, gjë që është shumë e rëndësishme për shtetet sociale, të cilat janë mjaft. Faleminderit të dyja skuadrave. Ju lutem mbyllni mikrofonet, Fiona. Debati i parë ka përfunduar me nota goxha të larta, ka shkuar shumë mirë për mendimin tim, komplimente të dyja skuadrave. Sot shumë argumenta, shumë shifra, shumë statistika, qoftë nga njëra anë, qoftë nga ana tjetër e skuadrës. Mirë, komplimente të dyja skuadrave. Dhe nëse jemi gati, mund të fillojmë me përzgjedhjen e temës së debatit të dytë, debatit impromptu ose debatit të liderëve. Debati i dytë midis shkollës Naim Frashëri dhe New York është qeveria e nxënësve duhet të jetë pjesë e vendimarrjes të shkollës. Është me pro dhe kundër. Zgjedhja e parë i New Yorku, siç e tham.
New York është pro dhe Naim Frashëri është kundër. E rilexojmë edhe një herë temën. Tema është: Qeveria e nxënësve duhet të jetë pjesë e vendimarrjes së shkollës. Shkolla e mesme New York është pro temës dhe shkolla e mesme Naim Frashëri është kundër temës. E kemi të qartë? A është e qartë tema? Tema është shumë e qartë, ndjek. Okej, në rregull. Tema është tema e liderëve. Ju lutem, shfrytëzoni strategjitë tuaja për t'i suportuar liderët tuaj. Dhe e fillojmë menjëherë me 5 minutin përgatitor të parashikuar nga formati. 5 minutat e para përgatitjes fillojnë tani.
Fiona, mbyll mikrofonin, lutem. Po, më fal. Mirë atëherë. Rikthehemi. Koha përgatitore për debatin e dytë ka përfunduar. Dhe bëhemi gati shumë shpejt për të filluar debatin e dytë. Rikthehemi, ju lutem. Nadia, Arsja, Romina, okay. Liderët janë gati. Ergita, gjithashtu. Nadia, rikthehemi në video, lutem. Rilexojmë edhe një herë temën e dytë, temën e debatit të dytë. Qeveria e nxënësve duhet të jetë pjesë e vendimarrjes së shkollës. New York është pro dhe Naim Frashëri është kundër. Ashtu siç e thamë edhe më parë, debati fillon skuadra që është pro temës, në këtë rast New York. Ju rikujtoj që keni 4 ndërhyrje të alternuara me nga 2 minuta secila. Përdorni kohën tuaj në mënyrë inteligjente dhe efikase. Faleminderit, suksese të dyja skuadrave. Debati fillon tani. Atëherë, përshëndetje. Do të paraqes qëndrimin ton pro për sa i përket rolit të vendimarrjes qeverisë nxënësve në vendimarrjen e shkollës. Atëherë, në rast të parë doja që të prezantoja se vetë qeveria e nxënësve si strukturë e pavarur ka për qëllim që të ndihmojë dhe të çojë në rritjen e iniciativës dhe vetveprimit të nxënësve, në rritjen e mendimit të lirt dhe krijues, në fundit dhe mendimit kritik, në forcimin e personalitetit të nxënësve, në aftësimin e tyre për të marrë përsipër përgjegjësitë, për të qenë të gatshëm kur do dalin si individ të rritur në shoqëri. Në vetvete qeveria përfaqëson mendimin e masës së nxënësve për çështjet e shkollës, për mësimin dhe për sa i përket vetë edukimit të tyre. Po të kujtojmë nenin 12 të konventës për të drejtat e fëmijës, saktohet se pikërisht arsyeja për krijimin e qeverisë së nxënësve është fakti se fëmijët kanë të drejtë që të shprehin lirshëm mendimin e tyre për çështjet që lidhen pikërisht me ta. Pra vendimarrja nuk duhet të jetë plotësisht në dorën e stafit mësimor, por gjithmonë një pjesë të këtij vendimi duhet të jetë dhe në dorën e vetë stafit të nxënësve, përmes përfaqësuesve që bëjnë pjesë në qeverinë e tyre. Mund të themi se shkolla në vetvete është komunitet dhe si e tillë qeveria e nxënësve ndihmon për ta bërë këtë komunitet më harmonioz dhe më të mirë për të jetuar në të. Nxënësit bëhen partnerë në vetë arsimimin e tyre duke dhënë gjithmonë kontribut pozitiv ndaj mjedisit shkollor. Faleminderit. Përshëndetje, përsëritse një herë jam Mesme nxënës në gjimnazin Naim Frashëri. Përmendat në fillim një qëllim kryesor të qeverisë së nxënësve që kishte të bënte me rritjen e forcimit të mendimit kritik dhe jam tepër dakord dhe të mbështes maksimalisht për këtë pjesë dhe ky është qëllimi i qeverisë së nxënësve. Dhe për mendimin tim dhe bazuar në bazuar në gjithë aspektet që do i parashtroj, qeveria e nxënësve dhe nxënësit që bëjnë pjesë në këtë qeveri nuk janë të gatshëm dhe të aftë që të marrin vendime. Sipas librit You and Your Adolescent ose Ti dhe adoleshenca jote, ne ndoshta në fizik dhe në aparencë mund të jemi gati për qenë pjesë e vendimarrjes, por personaliteti jon, karakteri jon dhe diapazoni forcash që ne kemi si të rinj nuk është e gatshme që ne të marrim sfida dhe të jemi pjesë e proceseve konsultuese për të aplikuar vendime që lidhen me jetën tona. Ju cituat mjaft mirë nenin 12 që tregoi qëra se kanë të drejtë të shprehin të drejtën lirshëm, pra nuk privohet askush, madje neni 27.1 e Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë na thotë se askujt nuk mund të hiqet liria dhe jam dakord për këtë pjesë. Ne nuk po themi që fëmijët në qeverinë e nxënësve tu hiqet kjo liri të folurës. Jam dakord që ato maksimalisht ta shfrytëzojnë këtë pjesë. Sa gjithashtu se dhe fëmijët kanë të drejtë të jenë pjesë në procese vendimarrëse. Të ndalojmë pak këtu.
fëmijët nuk kanë përgatitjen e nevojshme, mendoj unë, përgatitjen fizike, emocionale, karakterin e tyre nuk e kanë përgatitur. Ka persona të tjerë në qeverinë e nxënësve që mund ta përcjellin zërin e fëmijëve në mënyrë më perfekte të mundshme. Ndërto është mësuesi kryekoordinator. Përpos saj, është dhe drejtori i shkollës një komponent kryesor që ka të bëjë me përcjelljen e marrjen e zërit dhe konsultimeve që bëhen gjatë lidhjeve të ndryshme, marrjen e këtyre ideve të nxënësve që trajtojnë çështje të ndryshme dhe më pas shoqëritjen e tyre në pikat veçanta dhe pas kësaj shoqëritje, pas kësaj konsolidimit të arrihet në marrëveshje. Por jo nga nxënësi dhe drejtori. Nxënësi thjesht të japin ide, por në tavolinë rrumbullake që të merren vendime, të marrë pjesë drejtori dhe mësuesit e shkollës. Drejtori i shkollës, përqen i tillë kalon disa stade, bazuar në udhëzimin se si do të përgjigjen drejtorët e rinj të shkollave, postuar nga Gazeta Dita më 31 janar të vitit 2020, duhet me dje se një drejtor që të zgjidhet e tillë duhet të ketë fituar një diplomë të ciklit të dytë në fushën e edukimit, sipas ligjit numër 80 të vitit 2015. E dyta, duhet të ketë të paktën në kategorinë mësuesi kualifikuar, pra 5 vjeçar. Atëherë, përshëndetje, për të replikuar fakteve dhe pikave qendrore, doja të thoja, në rast të parë, maturiteti apo pjekuria e nxënësve, që është, le të themi, një defekt i mirë njohur për sa i përket rolit të vendimarrjes së nxënësve, në fakt unë nuk po pohoj as pak që duhet të jetë plotësisht në dorën e tyre, duke qenë se janë akoma në këtë lloj faze tranzicioni drejt rritjes së plot. Në fakt, unë po them, duke qenë se shumë prej çështjeve që ti pohon se mund të ndërmerren nga një mësues kujdestar apo nga vetë stafi i mësuesve, për sa i përket përfaqësimit të nxënësve dhe më pas kalimit të kësaj teme ose të kësaj çështje në stadie më të larta deri në stadien drejtorisë, nuk mund të arrihet dot në maksimum nëse nuk shihet për sa i përket koherencës që e shohin nxënësit nga perspektiva e tyre. Përderisa këto çështje i përkasin nxënësve, atëherë janë ata që e shohin më qartë asgjë dhe janë ata që janë më të vetëdijshëm për sa i përket tyre. Gjithmonë për sa i përket marrjes së vendimeve mbi çështjet që ata janë tashmë të vetëdijshëm, gjithmonë nuk është e mirë që të jetë plotësisht në dorën e tyre, pasi tham është pungesa maturiteti apo pjekurisë deri në moshën 18 vjeç, ndoshta dhe më lart. Megjithatë, qëndron në të drejtat e tyre në aftësia e vendimarrjes. Ata duhet të kenë zërin e tyre për sa i përket vendimarrjes. Gjithmonë në demokraci ekziston një veto, ekziston një shumicë, por ekziston dhe ajo minoranca, në këtë rast mund të themi nxënësit, jo në numër, po si zë, minoranca për sa i përket vendimarrjes, që sërish duhet të jetë pjesë e vendimarrjes së përgjithshme, pasi perspektiva e mësuesit nuk është asnjëherë 100%, ndoshta madje shumë e largët nga perspektiva e nxënësve për sa i përket çështjeve që përkasin pikërisht atyre. Doja të thoja pas për sa i përket shoqëritjes së pikave, që duhet të jetë pjesë e çështjeve që ata listojnë brenda qeverisë së nxënësve, gjithmonë kjo duhet të jetë dhe në dorën e tyre, pasi është pjesë e kultivimit të mendimit kritik. Ti pranove se është një cilësi e nevojshme që duhet ta kultivojnë nxënësit, por si mund të arrihet kjo cilësi nëse gjithçka, çdo lloj, le të themi, detajimi apo çdo lloj shoqëritje atyre pikave që ata i mendojnë në mënyrë të përgjithshme bëhet nga ana e triturve dhe u jepet e gatshme. Gjithmonë, kur sidomos. Faleminderit. Faleminderit juve. Përshëndetje, në fillim të argumentit tuaj ju thatë se nuk po pohoni plotësisht që të rinj duhet të jenë pjesë plot domethënë dhe vendimtare në proceset vendimarrëse. Ju thoni plotësisht, gjithashtu unë nuk them as pak, ata nuk duhet të jenë pjesë as pak të proceseve vendimarrëse. Për sa i përket asaj që ju thatë, ju jeni tepër kontshente për ndryshimet dhe luhatit emocionale që të rinjt kanë. Unë dua që të zgjatem pak këtu. Bazuar në librin Letting Go with Love and Confidence, në përgjithësi, harku kohor i pubertetit tek të rinjt fillon që në moshën 8 vjeçare dhe vazhdon dhe në cikle më të gjata. Këto ndryshime hormonale, përkatësisht tek meshkujt rritja e nivelit të testosteronit dhe tek femrat rritja e nivelit të estrogjenit, për vajzat e reja bëj fjalë, për nxënësit, shkaktojnë ndryshime emocionale dhe hormonale. Do thoja puberteti dhe adoleshenca janë si një lindje e dytë. Ashtu sikur se ne në lindjen e parë largojmë placentën nga trupi jon, në lindjen e dytë ne largojmë fëmijërinë nga trupi jon. Dhe ky largim ka të bëjë me një shndërrim. Dhe ky shndërrim na bën të pasigurt, hedhim hapa provimit pasigurt në vetvete. Përpos saj, lejoni të përmend se diabeti tipi 1 dhe diabeti tipi 2 janë dy sëmundje kryesore që prekin adoleshentët. Bazuar në një studim të vitit 1986 nga Amiel dhe disa studiues të tjerë, bëhet me dije se niveli glukozës në gjak tek ta të rinj, tek ta nxënës, shkon në stadet më të larta. Normali është 70 deri në 120 mg për 100 ml gjak, por gjatë adoleshencës është mbi 120 mg për 100 ml gjak. Dhe kjo shkakton një agresivitet, shkakton pasiguri, një luhatje të karakterit të rinjve dhe G3 në vitin 2014 shkroi, ndërsa fëmijët me këtë tip diabeti, me këto sëmundje, futen në adoleshencë, ato janë përballen çdo ditë me sëmundje dhe me sfida nga më të ndryshmet që i bëjnë ata të paaftë për të marrë vendime të sakta që ndikojnë mirë dhe influencojnë pozitivisht shoqërinë e tyre, sepse janë të luhatur. Unë sot mund të them të vesh të rroba, por nesër ndryshoj mendje. Kështu dhe këta të rinj. Sot do marrim të vendim, por të nesër më ndryshojnë mendjen. Por në ligje ajo çka bëhet nuk zhbëhet. Kështu që
Nuk mund të luajmë, nuk mund të eksperimentojmë dhe nuk duhet të eksperimentojmë me pjesëmarrjen të rinjve në politikbërjen lokale apo në qeverinë e nxënësve apo në gjitha organet e tjera që të rinjt mund të marrin vendime, mund të japin ide për të aplikuar këto në formën e një vendimi. Faleminderit. Atëherë, dua të kapem me shumë prej pikave që ti përmendis në fillim për sa i përket pjesës biologjike që rrethon, le të themi, adoleshentët apo pjesëtarët e shkollave të mesme. Pasi në fundi po flasim për qeverinë e nxënësve në këto institucione. Atëherë, për sa i përket pubertetit dhe hormoneve që krijohen në këtë moshë, qëllimi i maturimit nuk do të thotë largimi i tyre apo largimi i fëmijërisë, siç mund ta quash, apo largimi i estrogjenit dhe testosteronit për sa i përket fëmijëve që i çon direkt ata në një stad të matur. Maturimi ka gjithmonë të bëjë me shëndetin mental, ka të bëjë gjithmonë me rritjen e nxënësit apo e fëmijës përmes eksperiencave, përmes përballjes me çështjeve që janë ndoshta mbi stadin e mendimit të tij në atë moment, gjë që e bën pikërisht rritjen e mendimit të tij për të përballuar çështje akoma më të rëndësishme dhe që u përkasin rretheve më të gjera se sa vetëm rrethi i shoqëror apo vetëm rrethi i vogël për rreth nxënësit. Gjithashtu për sa i përket le të themi përmendjes së diabetit tipit A ose B apo niveleve të glukozës që rriten gjatë periudhës së pubertetit apo gjatë periudhës së adoleshencës, këto së parë janë sëmundje që prekin çdo lloj moshe dhe janë sëmundje që pasojat e tyre mund të shkaktojnë probleme në mentalitet apo në mendimin, le të themi, të qartë në çdo lloj moshe dhe nuk ka të bëjë posaçërisht me adoleshentët apo vetëm me pjesëtarët e shkollave të mesme. Unë doja të thoja se në fundit perspektiva që këta nxënës kanë nuk është e njëjtë, janë shumë. Dhe në qeverinë e nxënësve, le të themi merret ajka ose edhe nëse mund të ketë individ jo aq të aftë sa të tjerë, gjithmonë ekziston një lloj diskutim pas diskutimi, diskutim për çdo lloj çështje, për çdo lloj pike, në mënyrë që vendimi të jetë sa më i shoqëritur, të jetë sa më i saktë. Asnjëherë nuk është thjesht një vendim që bëhet një herëshi dhe që më pas tërhiqet ditën tjetër dhe gjithmonë vazhdon kjo lloj luhatje për shkak të gjendjes së adoleshencës së nxënësve. Dihet se ata përfaqësojnë mendime, përfaqësojnë ide të gjithë trupit të nxënësve dhe këto mendime diskutohen, kanë edhe le të themi mendimin e një mësuesi apo e drejtorisë që i sheh ato dhe jep mendimin e vet, për të dhënë më pas një vendim sa më të saktë dhe që është koherent me interesat e nxënësve dhe me çështjet që u përkasin pikërisht nxënësve. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje. A e dini ju se fëmijët të sëmurët, gratë shazana dhe pleq nuk shkojnë në luftë, nuk pranohen. Dhe të rinjt janë simbolizojnë këta që përmendëm tani se nuk kanë diapazonin dhe nuk kanë forcën për të futur në këtë luftë që është procesi i vendimarrjes. Nuk mund të tallemi me një vendim që merr njëri në lidhje me proceset që ndikojnë tek shoqëria. Sepse shumë shkolla janë në qytete komunitare dhe këto vendime që mund të marrë njëri apo një grup të rinj ndikojnë në komunitet. Ju përmendet maturimi ka të bëjë me rritjen me eksperiencën, por nuk duhet ta përdorim si eksperiencë marrin pjesë në procese vendimarrëse për që të rinjt të maturohen. Ka shumë stade, elemente të tjera, fusha të tjera që të rinjt mund të marrin dhe mund të forcojnë mendimin kritik, ndërkohë si debate, madje letërsinë e vitit parë duke bërë analizë, letërsia e vitit dytë duke bërë analiza, ne kështu e forcojmë mendimin kritik. Nuk është nevojë që të futemi në vendimarrje, të aplikojmë vendimet tona, të nesër të ndryshojmë mendje dhe kështu zhvillohet një katraur e madhe. Për sa i përket asaj që ju thatë në lidhje me faktin se diabeti tipi 1 dhe diabeti tipi 2 prekin grup mosha të ndryshme. Unë ju them këto dy sëmundje që përmenda i prekin të rinj në mënyrë të natyrshme dhe nuk e kontrollojnë dot, sepse niveli i sasisë glukozës në gjak rritet natyrshëm dhe kjo i bën ata dhe natyrshëm agresiv. Për sa i përket një elementi tjetër, më lejoni që të përmend se bazuar në nenin 3.3 e Konventit për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, shtetet palë sigurojnë për të gjitha shkollat, për gjithë organet kompetente, të gjitha aspektet, siguria, shëndeti dhe të gjitha aspektet e mundshme dhe kështu bëhet e mundur që shkollat të marrë vendime që prekin në mënyrë më të mirë të mundshme, influencojnë në aspektin pozitiv të rinj dhe s'është nevojë që këta të rinj të marrin pjesë në proceset vendimarrëse, kur mjaft mirë mund të ndërhyjnë, mund të futen në aktivitete të tjera që mund të jenë më të shëndetshme për ta. Një pikë tjetër, a jeni ju e sigurt që këto mendime të rinjve merren në konsiderat? A jeni ju e sigurt që këta të rinj nuk diskriminohen në ata mbledhje që janë? A jeni ju e sigurt se këta të rinj trajtohen me barazi dhe nuk ndikohen mësuesja koordinatore apo drejtuesi nga baza gjinore që ka ky, nga ngjyra që ka ky person, nga origjina që ka ky person, nga puna që bëjnë prindit apo nga disa arsye të tjera? Unë po ju them, unë kam qenë senator klase dhe personalisht një ndër senatorët e klasës që ishim të qeveria e nxënësve ishte me ngjyrë, madje ishte edhe i varfër dhe të gjithë njerëzit e paragjykonin. Në momentin që unë ndihemi paragjykuar, faleminderit, ka përfunduar. Atëherë, doja t'i referohesha faktit që ti sërish po këmbgul mbi diabetin tek moshat e reja, ndërkohë që
thjesht ka të bëjë me një nivel më të lartë sheqeri në gjak se sa personat e rritur, ashtu si dhe tensioni tek individët më të vegjël është më i lartë dhe zvogëlohet gjatë rritjes. E gjitha kjo nuk ka të bëjë fare në mentalitetin apo në pasigurinë apo në mungesën e pikurisë në nxënësve, për sa i përket vendimarrjes apo marrjes pjesë në qeverinë e nxënësve. Së dyti, për sa i përket zgjedhjeve që marrin ta nxënës, duhet kemi parasysh se vetë qeveria e nxënësve është një ilustrim i qeverisë kur ata të dalin në jetë, kur ata të marrin vendime, kur ata të bëjnë zgjedhje, vetë si votues, në qoftë se pjesa më e madhe e nxënësve votojnë për anëtarët e qeverisë së nxënësve, në fund të fundit ata nuk votojnë që ata vetëm qëndrojnë në vend si postura, vetëm si për të patur një emër si qeveria e nxënësve. Ata premtojnë, kanë disa premtime, marrin disa vendime dhe vendimet e tyre më pas ilustrohen në jetën e përditshme shkollore. Dhe pikërisht aty tregohen nëse zgjedhja ka qenë saktë, nëse ata duhet kishin menduar diçka tjetër. E gjitha kjo pra është ilustrim. Nëse ti thua se është diçka kaq e madhe vendimarrje dhe nuk duhet lënë në dorën e nxënësve për shkak se mund të ketë pasoja shumë të mëdha, imagjinojeni nëse po një situatë ilustrohet në shoqërinë reale, nëse po këta nxënës nuk janë të aftë që të zgjedhin versionin e dur apo që të marrin vendimet e dura vetëm se nuk janë përballur më parë me këtë situate. Më pas për sa i përket barazisë. Atëherë, së pari duhet të kesh parasysh se nëse ka patur raste të tilla, kjo është më një herë, le të themi, shkelje e rregullave që kanë toleranca dhe barazia mes nxënësve në shkolla. Nëse ka qenë një rast tillë, atëherë duhet i kallëzuar dhe nëse është kallëzuar, duhet kishte patur se s'bën ndërhyrjen e mësuesve apo prindërve. Larg kësaj teme, duhet kemi parasysh gjithmonë barazia në qeverinë e nxënësve nuk mund ta marrësh dot ti si rast, duke qenë se të gjithë këta pjesëtarë të qeverisë janë zgjedhur në mënyrë të barabartë nga trupi shkollor përmes një procesi votimi. Dhe janë pikërisht këta individ që pavarësisht le të themi diferencave në racë, në gjini, në orientim seksual, në çdo lloj gjë të mundshme, janë zgjedhur nga nxënësit që i përfaqësojnë dhe janë pikërisht ata që përfaqësojnë idetë e tyre dhe i diskutojnë ato për të marrë një vendim. Faleminderit, ka përfunduar. Faleminderit. E para ju thatë un po kom gul me punën e diabetit, po përderisa ju aluduat, thash që këtë përgjigje për mos treguar se nuk kam informacion për këtë pjesë. E para ishte kjo. E dyta, ju thatë që të rinjt nuk janë përballur me sfida më përpara dhe duhet ta fillojnë eksperiencën që në këtë pjesë dhe një herë po e përsëris, nuk është në mënyra e nevojshme për ta nisur eksperiencën në këtë mënyrë. Dhe tjetra, për sa i përket senatorëve që u thatë që janë zgjedhur në mënyrë të barabartë, unë studi kam dhe me këto studi kam parë që shpesh herë dhe në klasën time senator zgjedhet ai që ka më shumë shoqëri, ai që ka prindin që ka para, ka një background të fortë dhe nuk ka drejtësi në këtë mes. Një pikë që duhet ta bazoj argumentimin tim është se nëse në mbledhje në konsulat të tilla që bëhen në qeverinë e nxënësve për të marrë vendime, nëse nxënësit që janë pjesë e këtyre mbledhjeve influencohen nga prindër, mësues, nga drejtor që kanë influencë në jetën e tyre, këto vendime nuk janë të drejta dhe ata nuk janë vetvetja. Sokrati ka thënë në fjalët e fundit para vdekjes, njeri një vetveten, por për sa kohë kemi influencim, nuk kemi një shprehje të së vërtetës. Për sa kohë që unë ndikohem nga shoku im i ngushtë, nga shoqja ime e ngushtë, nga mësuesja ime kujdesare, unë nuk shpreh ato që ndjej, unë shpreh ato çka unë mendoj se tjetri don, çka tjetri mendon se do ishte më e mira, por jo ato çka unë mendoj se është më e mira. Bazuar në një studim dhe disa statistike të publikuar nga Hydra Research and Consulting, bëhet me dije se 61.5% e të rinjve në Republikën e Shqipërisë ndikohen nga veprimet e tyre bazuar tek ndikimi që marrin nga prindërit. Mendojmë tani, ndikohen nga prindërit, po nga shoqëria që kalojnë pjesë më të madhe të ditës. Sa ndikohen? Presim përgjigje nga ju. Faleminderit, ky është mendimi im që për sa i përket kësaj situate dhe unë personalisht jam senator klase, por dua që të kem kufizime dhe limitime dhe nuk dua që të jem pjesë e qeverisë së nxënësve. Dua të jap idenë sepse ma garanton kushtetuta, por nuk dua që të ndryhim më tej dhe që të jem pjesë e proceseve vendimarrëse. Faleminderit. Faleminderit. Koha e ndërhyrjeve ka përfunduar, i kemi konsumuar të katërt të ndërhyrjet, kështu që Besmir nuk kemë përgjigje, sepse ishte ndërhyrja jote e fundit dhe ajo më pashme ishte e jonës e fundit. Komplimente dhe për debatin e dytë, kemi përfunduar dhe me debatin e dytë dhe me përfundimin e këtij debati ka përfunduar edhe përballja juaj për sot. Tani stafeta i kalon jurisë. Shoqëria që merr kohën e dur në dispozicion, ashtu siç ka ndodhur edhe në debatet tuaja të mëparshme, dhe pasi të më informoj që janë gati, do mund të japin komentet e tyre dhe në fund pikët. Faleminderit të dyja skuadrave, faleminderit liderëve. Ishte një debat mjaft i mirë. Ka shumë për të diskutuar edhe argumentet që sollën
në një farë mënyrë disa prej tyre edhe ato janë për të diskutuar dhe si themi ne në përditshmërinë tonë han debat. Apo jo? Kështu tani fjala juris, në momentin që të jenë gati, do më informojnë dhe do vazhdojmë me dhënien e rezultatit. Ju lutem mos u largoni. Qëndroni aty ku jeni. Bëjmë dhe pak durim, 3-4 minuta maksimalisht. Ndërkohë të paktën mund ta mbyllim pak atë diskutimin, thjesht jashtë debatit. Thjesht jashtë debatit, po mund ta mbyllësh me 20 sekonda. Okay. Dhe Besmirit jap edhe 20 sekonda të tjera. Përpara këndishëm. Unë dash atë që ka doja t'jepja, gjithçka që lidhet me debatin, në realitet nuk kemi perspektive ndryshe, nëse ka interes që të vazhdojmë përsëri debatin, mund ta vazhdojmë si doni ju. Po, shumë interesant ajo që sapo the Besmir. Me fjalë të tjera, më lejoni ta interpretoj pak atë që Besmiri tha shumë qartë në fakt. Besmiri mund të mendoj jashtëzakonisht ndryshe këtë lloj teme, se nuk është e thënë që duhet të mbronte atë që mendon, po atë çfarë ra me short. Por në qoftë se jona ti ka përshtuar, mund të shtosh. Okej, edhe një herë ishte jashtë debatit, thash, dhe unë mbaj qëndrim ndryshe. Vetëm për sa i përket pjesës që ishte për influencimin e nxënësve, le të themi, në qeverinë e nxënësve, gjithmonë do e kemi këtë influencimin, gjithmonë do e kemi të korrupsionin dhe në qeveri të reale. Ajo që doja të thoja do ishte që influencimin ndoshta do ulej më pak në qoftë se nuk do ishte në dorën e mësuesve. Në fundit, çdo lloj gjëje që mund diskutojnë nxënësit në qoftë se vendimi gjithmonë nuk është as pakës në dorën e tyre, atëherë influencimi është komplet çështje tjetër. Nuk ka as nevojë për influencim, duke qenë se ata nuk mund t'i japin, le të themi, fjalën e tyre për sa i përket vendimarrjes. Kaq, ishte shumë e vogël si koment. Okej, faleminderit. Kemi parasysh se rezultati i juris, përpos komenteve dhe përpos sugjerimeve që ju mund të keni në këtë momente, ose edhe në një moment të dytë kur të keni mundësi ta shikoni sërish debatin dhe ta vlerësoni me gjak më të ftohtë, është i padiskutueshëm. Pra ashtu sikur se ndodh edhe në një kampionat futbolli, kur jepet penaltia, është dhënë penaltia dhe bëhet penaltia. Pastaj nëse hyn moviola në fush e tjerë, shikojmë në kënde të ndryshme a ishte apo nuk ishte penalti, kjo pastaj varet nga interpretimi i gjithë secilit. Okej? Ndaj ju lutem, jemi në çerekfinale, jeni të përgatitur mjaftueshëm të kuptoni në radhë të parë që bëhet fjalë për një kampionat. Skema e kampionatit është shumë themi diskriminuese në kuptimin e shoqërisë civile, pra në kuptimin e barazisë, pasi ka të skualifikuar dhe të kualifikuar. Por në fakt, ajo që ne duhet të mbajmë mend, është që të fituar jemi që të gjithë. Për sa i përket marrjes së këtij lloji formati, për sa i përket edhe hapjes së një horizonti të ri drejt zhvillimit të mendimit kritik, si një pjesë jona e pandashme me karakterin dhe me cilësitë që kemi. Okej? Mbajini mend këtë gjë. Pas dhënies së pikëve, unë do jap fjalën një pjesëmarrësi nga New Yorku dhe një pjesëmarrësi nga Naim Frashëri për një koment, jo për rezultatin, për eksperiencën. Okej? Dhe gjithashtu, në qoftë se na ndjek Zysha, në qoftë se Zysha që na ndjek do dëshiroj të shtoj diçka, një lidhje me një koment pikërisht jo me rezultat, por me eksperiencën,
do mund të ndërhyj. Po Suela, faleminderit. Përshëndetje, atëherë unë jam Suela Lal. Si? Kemi pikët më duket I them. Jo, nuk do t'i jap unë pikët e Gys, do t'i japi Arnisa, po unë po marr fjalën për të bërë një koment e para, ndërkohë që mbledhim pikat. Atëherë, në debatin me skuadrave, me thënë të drejtën mua më pëlqeu më shumë Naim Frashëri, pasi duhet të them disa nga të New Yorkut më duken sikur lexonin dhe problemi tjetër ishte se nuk ndiqnin argumentin e parafolsit. Ndërsa Naim Frashëri më pëlqeu solli argumenta të reja, pjesa më e madhe e skuadrës kishin aftësi të mira artikuluese, shprehse. Dhe Suela, kjo është reflektuar në pikët e tua që pjesëmarrësit do mund t'i shohin në website-in e Redebate online, në website-in e dedikuar këtij projekti. Pra do të jeni tabelën me pikët. Po, patjetër. Por situata ndryshoi në debatin mes liderëve, pasi kam disa vërejtje në fakt për liderin e Naim Frashërit. E para foli shpejt në mënyrë jo shumë të qartë, ishte më I qetë edhe më I qartë lidera e New Yorkut, dhe gjëja tjetër, kam një vërejtje për ty Besmir, më vjen shumë keq, solle këtë argumentin e diabetit edhe aftësisë për të marrë vendime, edhe mu duk diskriminuese, solle edhe një argument tjetër që pastaj të ndërprer për efekt të kohës, të qenurit I paragjykuar në Senat dhe këtë si argument për të mos marrë pjesë në vendimarrje, dhe këto nuk janë etike. Domethënë duhet kemi parasysh që kur flasim në publik, duhet jemi politically correct. Edhe nëse kemi një mendim tonin që nuk është etike dhe politically correct, nuk duhet ta shprehim atë në publik, sepse prek sensibilitetet e një grupi të caktuar shoqërisë dhe nuk është okay, nuk është I pranueshëm edhe për mua, për këtë arsye le të themi humbi pik Naim Frashëri. Faleminderit, faleminderit. Po, Eliverta. Mund të hapësh mikrofonin, të lutem? Po, më falni se, përshëndetje. Unë në rast të parë do doja t'ju përgëzoja për debatin e sotëm, sepse sot gjithsesi një debat që ishte një debat shumë I mirë, për sa më përket mua, nuk është e thjeshtë të mbrosh tema si euroskepticizmi, apo ti jesh kundër euroskepticizmit, apo dhe vendimarrjes së qeverisë nxënësve, dhe rrjedha logjike dhe argumentat që u sollët ishin vërtet shumë bindës dhe ju përgëzoj, pavarësisht se deri diku ndodhen disa ndoshta keq kuptime të vogla, ndoshta disa argumente që nuk duhet të dilnin siç ishte ai political correct. Gjithsesi, ajo që vura re te Naim Frashëri është një rritje në nivel kapacitetesh, duke qenë se ju kam ndjekur dhe në vitet e kaluara dhe përgëzoj shumë zyeshëm për punën që ju keni bërë. Dhe gjithashtu ju uroj shumë suksese edhe në vazhdim si shkollës Naim Frashërit dhe si shkollës New York. Pa dashur të mërziteni për ditën e sotme, keni qenë vërtet shumë të mirë që të dy. Ju përgëzoj. Arnisa. Po, më duket se erdhi rradha e pikëve. The floor is yours. Rgys, pikët në fillim apo komentet në fillim? Komentet në fillim, pikët në fund. Dhe pas pikëve s'më dëgjon më njeri, apo jo? Okej. Atëherë, ju falenderoj shumë për një debat shumë të mirë që kam dëgjuar, me të vërtetë. Kur e pash temën e integrimit europian edhe të euroskepticizmit, thash wow, sa mirë që merrni përsipër të bëni një diskutim për diçka kaq komplekse. Domethënë, ka ekspertë të cilët kanë studiuar, bëjnë PhD-n për një gjë të tillë edhe akoma nuk kanë arritur që të trajtojnë disa nga argumentet plotësisht. Prandaj bravo, bravo. Edhe biles më bën përshtypje që Europa është futur nëpërmjet jush edhe nëpër shkollat e mesme dhe po të përgëzoj edhe LIBURNETIK për paketat e kërkimit që ka dhënë, në të vërtetë jam impresionuar. Thënë këtë, unë duke e ditur se sa komplekse është tema, do t'ju këshilloja që mos të përdorni argumenta që nuk I kuptoni tërësisht. Domethënë, në rast se përdorni statistika apo shembuj apo komente për një gjë të caktuar dhe nuk keni të qartë kontekstin, mund të rrezikoni që të gaboni shumë. Domethënë, ne vëmë re që në një moment të caktuar u përmend një shtet në vend të një tjetri lidhur me krizën e emigrantëve. Prandaj, ju lutem, edhe në fjalë të thjeshta, çfarëdo që të merrni përsipër ta thoni gjithmonë, zotrojeni më përpara sepse aty nuk mund të gaboni.
Dhe nuk janë gjithmonë statistikat numër njëshi. Statistika nuk është qëllim vetvete. Argumenti i mirë është qëllim vetvete, statistikat janë shërbim të asaj. Kjo është njëra gjë, edhe lidhet edhe me faktin e ju lutem mos lexoni shumë. Ndërsa për pjesën që u thanë lidhje me qenë politikisht korrekt nuk po komentoj më shumë, jam dakord me parafolisten e mi. Dhe besoj që ndryshimin e ka bërë faktikisht gara e liderave dhe pikët që janë dhënë janë këto. 242 pikë Naim Frashëri dhe 258 pikë New Yorku. Dhe faleminderit për sërisin pikët. 242 pikë ka grumbulluar Naim Frashëri nga juria e sotme dhe 258 pikë New Yorku. New Yorku kualifikohet për në fazën tjetër të ridebate. Unë falenderoj të dyja skuadrat, edhe ashtu që parathash do dëshiroja një koment nga secila skuadër dhe pastaj edhe një koment jo në lidhje me debatin nga mësuesja. 3 komentet janë komente të përgjithshëm për shtypjen dhe për çfarë ju dha ju, çfarë mendoni ju se ju dha ky kampionat. Mund të flasu? Po, Izabela. Përshëndetje, jam Isabela Bari nga gjimnazi Naim Frashëri. Ishte viti im i parë, që mëra pjesë në këtë veprimtari, mund të them me plot gojën si ishte një nga eksperiencat më të bukura ku kam marrë pjesë. Mësuam gjitha nëse termi debat, ishte thjesht një fjalë kur ne përdorim më përpara, tani kemi dhe kuptimin e plot saj. Bëhet shumë qefi që kemi arritur deri këtu, grupi im ka punuar shumë dhe mendoj që edhe grupi skuadrës tjetër, që i falenderoj për debatin e mirë që zhvilluam sot, dhe mendoj që meritonin të vinin deri këtu, edhe pse do ta kishte pëlqyer që të shkonin më përpara, por kjo nuk ka problem sepse kemi humbës, kemi dhe fitues, por mendoj që gjithë këtu jemi fitues. Faleminderit. Faleminderit. Po, dikush nga New Yorku, ju lutem. Shumë shkurt. Të flasur? Po, patjetër. Okej, faleminderit. Fillimisht doja që t'ju falenderoja sërish në emër edhe të drejtoreshës shkollës tonë dhe gjithë atyre që kanë marrë pjesë dhe na kanë ndihmuar ne, qoftë edhe skuadrën tonë, që ka punuar për këtë debat ose për këtë seri debatesh. Gjithashtu doja shumë t'ju falenderoj ju që keni organizuar një lloj formatit të tillë, ka qenë vërtet i nevojshëm për këtë në Shqipëri dhe shpresojmë që të zgjerohet në vitet më tej. Dua t'ju falenderoj sërish ju që na keni ftuar këtë vit dhe na keni lejuar ne si shkolla jo publike që të marrim pjesë në këtë debat. Dhe shumë faleminderit që na keni mësuar edhe këto rregullat që tashmë me të cilat u familiarizuam. Pra ku etika është nga ato më kryesore, se duke parë edhe debatet televizive që i kemi përmendur disa herë, kemi parë që etika mungon mjaft shumë. Kaq s'po e zgjas më shumë faleminderit për çdo gjë. Faleminderit Fiona, faleminderit. Nëse mësuesja dëshiron të shprehet, të thotë një koment? Po, në fakt, Ergys, faleminderit. Vjen mirë dhe keq njëkohësisht që më ke haruar. Vjen mirë që më ke haruar sepse ndarja jone e fundit nuk ishte fort e këndshme, ndoshta unë kërkoj ndjes për këtë dhe po e bëj dhe publikisht, pavarësisht se ne bisedën e kemi bërë privatisht. Ndoshta unë duhet të isha pak më e tërhequr edhe mund t'i kisha dhënë sugjerimet e mia në një formë tjetër. Por ndoshta arsyet e të tjera me radhë, nëse do doni unë ja u them në një moment tjetër, por kjo tani nuk kam më rëndësi. Unë do doja të Më falni që ju ndërpres, unë nuk ju kam harruar, thjesht ishte pa foto, pa video më parë, kur unë bëra atë nga tresën e vogël, dhe ndoshta dhe ju keni ndryshuar luk. E kam edhe të vështirë se po e marr për kompliment. Që mbaj mend çdo lloj detaj të komunikimit që kemi pasur bashkë. Po e marr për kompliment, kjo besoj që ndoshta në një bisedë të dytë midis nesh mund të sqarohet, nuk ka rëndësi tani. Unë do doja t'ju falenderoja sepse është viti im i dytë, i cili më besohet mua për ta drejtuar i debate nga shkolla e Naim Frashërit
dhe më besoni dhe ju e dini shumë mirë, Ergy sidomos ti, që për mua ishte barë e disa fisht. Nëse zyshet e tjera e kam pasur të lehtë, unë e kam pasur ndoshta pak më të vështirë për të ndryshuar imazhin, për të përshtatur e të tjera me radhë, se ndoshta të tjerët nuk e kanë shumë të qartë dhe thonë çfarë po thon këta të dy, sikur kemi ndonjë gjë, thjesht janë çështje teknike, të cilat ne i dim shumë mirë. Unë e uroj shkollën e New Yorkut që të ketë suksese dhe të vazhdoj me të njëjtin sukses që ka vazhduar deri tani. Dua t'ju them nxënësve të mi që ishin fantastik. Mua vjen keq përdorja e argumenteve të tepruara ndoshta në thonjza, por më besoni që Besi ka përdorur në favor të tij, e çuan atë që ta humbiste dhe unë e di se sa ai do ta vuaj këtë gjë, por Besi ka të gjithë mbështetjen time që të kuptoj që të pranosh humbjen është shumë më e rëndësishme se sa të fitosh dhe ta shijosh fitore. Ne në jetë humbasim edhe fitojmë shumë gjëra dhe të dim të ringrihemi pas çdo humbjeje. Ne nuk kemi humbur, ne kemi fituar shumë. Unë personalisht kam fituar shumë, kam përdorur strategji të tjera, më mësoi debati i vjetshëm, më mësoi ai i si vjetshëm, do më mësoj dhe do jem akoma më mirë. Më vjen mirë për një gjë për skuadrën time, nëse skuadrat e tjera patën luhatje në pikët, skuadra ime pati gjithmonë rritje. Dhe pavarësisht se kemi qenë një nga skuadrat e fundit, që kemi qenë në vend të 13-14, në arritëm të jemi në çerekfinale, duhet theksuar duke lënë edhe shkolla të tjera me një nivel akademik të përgatitur dhe për të cilat gëzoj një respekt të jashtëzakonshëm. Dhe pse as Pastiana nuk është tani, unë duhet të falenderoj sepse më ka suportuar jashtëzakonisht shumë nga vjet dhe si vjet. Ndoshta me atë i kam qarë pak hallet më afër, edhe ma dinte sikletin se ku e kisha. Të falenderoj ty Ergys shumë për gjithë organizimin që ti jep, sepse ti nuk je moderator dhe gjykatës, ti je dhe drejtuesi LIBURNETIK edhe e di se çfarë peshe mban dhe sa siklet ke. Më falni se u zgjatësh shumë, po më duhej që ti falenderoja. Falenderoj dhe drejtoreshën gjithashtu, sepse më ka dhënë një mbështetje të jashtëzakonshme. Dëshira e saj ishte që ta shikonte Naimin në gjysmën finale në finale. Vjen keq që nuk munda dot si vjet, do uroj të bëj të mirën për vitin e ardhshëm. Faleminderit. Faleminderit Zysha. Mendoj se puna duket. Është jashtëzakonisht e dukshme, kështu që nuk ka as pak arsye pse të mërzitemi. I referohem në shkollës Naim Frashëri. Besmir, ti bëre shumë mirë punën tënde dhe detyrën tënde, pa diskutim që ne jemi qenie që mund të përmirësohemi gjithmonë dhe në vazhdimsi. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Ajo që doja t'ju thoja është se LIBURNETIK përfiton edhe nga rasti përmes edhe këtyre kontakteve dhe përballjeve në njihemi dhe me shumë të rinj tashmë, që janë pjesë e skuadrave të Ridebate 5.0, të cilët ne do i kontaktojmë në vimësi për të organizuar, pse jo, aktivitete dhe projekte të tjera. Gjithashtu përfitoj nga rasti, jo vetëm për t'ju informuar ju, por për të informuar të gjithë nxënësit që kanë qenë pjesë e këtij kampionati. Ne kemi një databazë rreth me 500 emra pothuajse, që në email-et tuaja duhet të keni një email nga Bukinisti tashmë. Dhe atë email, tek ai email ju i bjeni për miqtë e Bukinistit dhe përfitoni një skonto, një ulje për 20% në rast se dëshironi të blini libra të ndryshëm, që mund të jenë shkollor, akademik, apo edhe libra thjesht për interesin tuaj për të lexuar. Edhe kjo ka qenë një dhuratë e vogël që Bukinisti i ka bërë të gjithëve pa përjashtim, pra të gjithë nxënësve që marrin pjesë në Ridebate 5.0. Unë dëshiroj t'ju falenderoj edhe një herë për përkushtimin tuaj, për punën, dhe një falënderim i veçantë i shkon mësueseve tuaja, të cilat në këtë periudhë me kaq shumë ngarkesë kanë punuar kaq shumë me ju. Ju falenderoj, ju uroj suksese të dyja skuadrave, pasi siç e tham, këtu nuk ka të humbur, ka vetëm të fituar. Kampionati tjetër vjen shumë shpejt, shtatori është shumë afër, ndaj unë ju uroj gjithë mirat dhe ju uroj një mbrëmje të këndshme sot. Ju lutem na ndiqni në vijim në përballjet e tjera të këtij kampionati, pasi është e rëndësishme të shohim se si dhe çfarë vijimësie do kenë skuadrat e ndryshme në mënyrë që të shikojmë, të studiojmë strategjitë e tyre
dhe gjithashtu të shohim se çfarë nuk ka shkuar në performancën tonë të deritanishme. Pa diskutim që në qoftë se Naim Frashëri ose New Yorku ka sugjerime, ankesa, komente ndaj gjithçkaje që ka ndodhur në kampionat, mund të na shkruajë në adresën tonë e-mailit info@liburnetik.org. Ne po i mbledhim dhe do i marrim patjetër parasysh, pasi edhe ne si staf jemi përmirësuar nga edicioni në edicion dhe akoma dëshirojmë të përmirësohemi. Ndaj, pa diskutim që do i marrim parasysh sugjerimet tuaja, komentet tuaja edhe ankesat tuaja. Unë ju falenderoj, falenderit dhe juris dhe ju uroj një mbrëmje të këndshme. Mirupafshim dhe shihemi së shpejti. Mirupafshim. Mirupafshim. Dhe urime skuadrës së tuaj. Mirupafshim. Do të lokitin për ju, se ishte vërtet shumë të mirë. E kam shumë seriozisht. Faleminderit, mirupafshim. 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 Mirupafshim.